Bashkësia Islame e Kosovës në koordinim me shoqatën Bëmirë se Bereqeti po realizojnë me sukses aksionin Dhurata e Bajramit, iniciativ kjo e cila ka për qëllim të gëzoj fëmijët për fesën e kurban Bajramit. Fal donatorve të shumë që mbështetën këtë iniciativ, numri i dhuratave të kaloi shifrën e paraparë. Jemi në këtë pikën, këto sen këtë hapsiren e departamentit grus këtu të pranë Bashkësisë Islame të Kosovës, jena duke i mbushur dikun mbi 500 paketime dhuratave. Kjo dhuratë përbën artikuj kryesisht për fëmijë, edhe të cilat janë dikun 17 artikujt janë të me një paketim. Kështu kësi loje pika shkem edhe mbi 30 komuna në Kosovë dhe ata ju kena ofru paketimet e zbrazo, kurse ata janë duke i mbushur me donatorët e tyre në për pika ose në për këshillat Bashkësisë Islame nivel vendi. Për këtë pik këtu që jena duke i mbushur, kemi disa donatorë të cilet nga kanë ndimu neve, por kemi edhe donatorë ndryshëm që do t'i shofim në vazhdim, ata cilet e kanë përkra aksionin tonë dhurata për fëmijë për festën e kurban Bajramit. Diku ka arrit numri mbi 15.000 dhurata, ne e kena synu me kampanjen tonë ose me aksionin tonë 10.000 dhurata, por ky numër është i kalu, pra është dyfishu ky numër dhe shpresojmë që deri në festën e Bajramit ende t'i bashkangjiten bëmirës ose njerës të këtyre aksioneve ose të lojeve këtyre aksioneve t'i bashkangjiten këti aktivitetit tonë. Një pako e cila kushton 2.5 euro përmban artikuj të ndryshëm për fëmijë, të cilët do të përfitojnë nga kjo dhuratë. Prej këtyre dhuratave do të përfitojnë normal fëmijët me jetim që janë në Kosovë, pastaj shoqata sindron Down Kosova, do të jetë ajo e autizmit, sos fshati, por edhe disa jetimore të cilat janë në Kosovë dhe që kujdesen për fëmijët, domethënë të kategorive të ndryshme. Pra këta do të jenë disa prej atyre të cilët do të përfitojnë pra këto shoqata ose këto organizata që i përmendëm. Pra imamet tonë, koordinatorët e shoqatës Bereqetit, do të bëjnë shpërndarjen dhe do t'i ofrojnë këto dhurata në për shtëpit që t'i gëzojnë fëmijët bashkë me familjet e tyre. Iniciativën për përgatitjen e dhuratave për fëmijë e mbështeti edhe Departamenti i Gruas pranë Bashkësisë Islame në Prishtinë. Duke filluar se muslimani ka dy gëzime, ato janë Fitr Bajrami edhe Kurban Bajrami, kemi shprehur dëshirë edhe ne si departament i gruas që ti bashkangjitemi këtij aksionit që ta gëzojmë një fëmijë. Kemi zgjedhur disa fëmijë, e posaçërisht ata të cilët janë me autizëm, po ashtu edhe ata të cilët janë me Down, po ashtu edhe fëmijët e smurë të cilët janë në spitalin e pediatrisë që ti gëzojmë me këtë dhuratë modeste. Këshillat e Bashkësisë Islame të Kosovës në për komuna do të bënë shpërndarjen e dhuratave përmes koordinatorëve të tyre. Ndërkohë që ky aksion do të vazhdojë edhe gjatë ditëve të Bajramit.